Në kishën e apostut Pavli dhe Shënasti në Durrës është këmtuar sot e diela pas kishlindjeve. Të dielën pas kishlindjeve besimtarët ortodoks kujtojnë Shën Jusufin, të fejuarin e Hylindës, Mari dhe kujdestarin e Zotit Krisht. Dërsa pjesa ungjullit të sotëm e shkëputur nga ungjulli sipas Mateut flet për përndjekjen që ju bë Zotit Krisht nga Herodi, që ku ishte foshnjë, domosdoshmërisht e emigrantëve nga Izraeli për në Egjipt dhe vrasjen e 14.000 foshnjëve për Herodit në Betlehem, i cili kishte si qëllim të vriste vetë Krishtin. E djela pas kishlinjeve mund të quhet edhe dita kundër abortëve, dita kundër vrasjes e foshnjëve, edhe kur është në embrion, dita projetës. Kjo ditë e cila përkon edhe më mbylljen e vitit që po lëm pas i bën besimtarët e krishterë të reflektojnë për jetën e tyre, për familjet e tyre, për bekimet që Perëndia i ka dhuruar, si dhe për sfidat e ndryshme që kanë kaluar. Në ndim u vinë dy personazhet kryesorë të ditës së sotme, Shën Jusufi dhe mbreti Herod. Nga njëra anë, Jusufi u tregua kujdestar besnik dhe pranoi në gjirin e familjes së tij foshnjën hyjnore, ndërsa nga ana tjetër, mbreti Herod urdhëroi vrasjen e foshnjëve në krahinën e Betlehemit, duke quajtur si foshnjë vrasës. Edhe të krishterë ftonë të mos i ngjajnë mbretit Herod, i cili u kthye në vrasjes foshnjash për egoizmit e tij. Fatkeqësisht, edhe sot foshnjët vriten. Aborti është vrasje, dhe ata që abortojnë janë vrasës. Kisha ortodokse është kundër abortit dhe këtë u predikon besimtarëve të saj. Të krishterët sot ftohen që të ngjasojnë Shën Jusufit, të jenë kujdestar besnik të fëmijëve të tyre, të formojnë familjet me themele të forta dhe me Zotin në qendër të saj. Familja është shenjtë dhe ajo përbën që lizet e shoqërisë. Kur familja është e shëndosht, atëherë dhe shoqëria është e tillë. Mesha e sot më mbyll me falënderime dhe mirënjohje për Perëndinë, si dhe më urimin që të kalojnë bukur festat e fundvitit, qoftë i bekuar e i begatë.